On this day. 1806, lindi në Danimarkë Hans Christian Andersen, autori i librave për fëmijë njihet për krijimin e personazhit të Sirenës së vogël apo Rosaku i shëmtuar. 1879, lindi në Trieste të Italisë aktori i njohur shqiptar Aleksandër Moisiu. I ati ishte shqiptar nga Kavaja, ndërsa e ëma arbëreshe. 1962, lindi aktori amerikan Clark Gregg, mori famë me rolin e Phil Coulson te filmat komikë të Marvel Comics. 1977 lindi gjermani Michael Fassbender. Aktori shumë popullor njihet për rolet e tij si Archie Hickox te Inglourious Basterds, Magneto te X-Men e të tjerë. 1983, ditëlindja e Karlus Miller, komediani amerikan mbush sot 43 vjeç. 1991 lindi Quavo Marshall, reperi mori famë me këngën Versace bashkë me grupin e tij Migos. 2004, lindi Benjyfishy, lojtari profesionist i Fortnite, loja shumë e përhapur online mes adoleshentëve dhe jo vetëm.